Përshëndetje. Sot do të shikojmë temën ushtrime për përforcimin e njohurive si dhe përsëritje të njohurive kryesore që keni marrë në këtë periudhë. Gjatë kësaj ore mësimi, ju rikujtoni edhe një herë si të shkruani një formulë për të zgjidhur një situatë të dhënë problemore dhe njëkohësisht të gjeni vlerat e ndryshoreve të dhëna në të. Njëkohësisht do të përsërisim se si të ndërtojmë një piktogram dhe të lexojmë të dhënat e tij. Së pari, punojmë për zgjidhjen e kësaj situate problemore. Shkruani një formulë që do t'ju ndihmojë ju për të njësuar shumën e tre numrave natyror të një pasnjëshe. Kontrollojmë së bashku. Atëherë, shënojmë me një ndryshore të vogël njërin numrin e parë natyror. Si ndryshore, ju mund të përdorni shkronjat x, y, z, ose shkronjën n, m, e më radhë. Mjafton të jetë shkronjë e vogël e alfabetit dhe jo shkronja dyshe. Në tabel, numrin e parë e kemi shënuar me shkronjën n. Rrjedhimisht, numri pas ti, duke qënë se janë numra natyror të një pas njëshëm, do të jetë një njësi me i madhë, numri 2 do të shënoheshe n plus 1. Ndërsa numri 3, n plus 2. Për të gjetur shumën e këtyre tre numrave natyror, ju do t'ju ndihmon të formula. Nëse shumën po e shënojmë me një simbol s, atëhere kjo do t'jetë e barabart me numrin e parë n, plus numrin e dytë n plus 1, plus numrin e tretë n plus 2. Duke hequr klapat dhe duke pasur parasysh se para tyre kemi shenjën plus, duke reduktuar më pas kufizat e ngjashme, ju do të gjenit formulën s-ja baras 3n plus 3, e cila ju ndimon ju për të gjetur shumën e tre numrave natyror të një pasnjëshëm. Me ndimin e kësaj formule, ju mund të zgjidhni situata të tilla, si nëse ju është dhënë shuma 39, gjeni cilët janë këta tre numra natyror të një pasnjëshëm të cilët e kanë shumën 39. Për këtë, mjafton që në formulën që kemi gjetur në këtë rast, pra s-ja baras me 3n plus 3, në vend të ndryshores s, të vendosim vlerën numerike që është të dhënë që në këtë rast është 39. Pra do të kishim 39 baras 3n plus 3. Përfitojmë në këtë rast një ekuacion të fuqisë së parë me një ndryshore, që në këtë rast është ndryshore n, dhe për ta zgjidhur atë mund të përdorni njërën nga dy metodat, ose metodën e baraspeshës që kemi parë, ose metodën e veprimeve të kundërt. Pra mund të shkruani 3, hapim klap n plus 1, për arsye sepse të dy mbledhorët 3n dhe 3 kanë faktor të përbashkët numrin 3. Dhe në këtë rast mund të faktorizoni ato dhe të keni 3n që shumëzon n plus 1 baras me 39, gjejmë n plus 1-shin baras me 39 pjestim për 3, pra n plus 1-shin baras me 13. Duke njohur njërin nga këto numrat, tashti lehtësisht mund të gjeni n, e cila përfitohet nga n plus 1-shin duke hequr 1, pra n-ja do të ishte 12, ndërsa n plus 2-shi do të ishte 14. Në këtë mënyrë gjetëm tre numrat e një pasnjëshë: 12, 13 dhe 14, shuma e të cilave është 39. Le të shikojmë një formulë tjetër. Është dhënë formula y baras 100 plus 4x. Në këtë formulë keni dy ndryshore. Cilat janë ato? Atëhere, njëra nga ndryshoret është shënuar me y, kurse ndryshoria tjetër është shënuar me x. Nëse njohim vlerën e njërës prej këtyre ndryshoreve, ju lehtësisht mund të gjeni dhe vlerën e ndryshores tjetër. Konkretisht, gjeni vlerën e ndryshores y nëse njohim vlerën e ndryshores x. Në një rast, x-i ka vlerën 12. Cila do të ishte vlera e ndryshores y për këtë vlerë të dhënë të x-it, si do të veproni ju? E kontrolloj.
Në formulën ypsilon baraz me 100 plus 4x, në vënd të x-it vendosni vlerën 12 të dhënë dhe do të kishit ypsiloni baraz 100 plus 4 her 12, pra në vënd të x-it kemi vendosur vlerën numerike 12 të dhënë. Duke kryer veprimet, do të gjeni që ypsiloni baraz 100 plus 28 baraz 128 vlera e ypsilonit për vlerën x baraz me 12. Duke I dhënë vlera të ndryshme x-it, ju do të gjeni vlera të ndryshme për ypsilonin. Por, njëkohësisht, po duke u mbështetur tek formula e dhënë, ju mund të gjeni vlerën e x-it nëse njohim vlerën e ypsilonit. Për këtë, së pari veçojmë x-in në formulën e dhënë. Atëherë, duke u nisur nga formula ypsilon baraz me 100 plus 4x, veçojmë së pari 4x-in, e cila nëse mbështeteni në veprimet, në vetitë e veprimeve të kundërt, është ypsilon minus 100, duke pjestuar të dy anët e barazimit me koeficientin para x-it, veçojmë x-in. X-i baraz ypsilon minus 100 mbi 4. Ose, duke pjestuar ypsilonin dhe minus 100 me 4, mund të shkruani x-i baraz ypsilon të 4-tat minus 25. Në këtë mënyrë, kemi veçuar ndryshoren x në funksion të ndryshores ypsilon. Duke njohur ose duke I dhënë disa vlera ypsilonit, ju mund të gjeni lehtësisht x-in. Kështu, për një vlerë 260 të ypsilonit, vlera përkatëse e x-it do të ishte 260 mbi 4 minus 25 dhe duke kryer veprimet do të gjeni lehtësisht vlerën 40 të x-it. Në këtë mënyrë, në formulën ypsilon baraz me 100 plus 4x, pasi kemi veçuar x-in, I jepni vlerat të tjera ypsilonit dhe gjeni vlerën përkatëse të x-it. Le të shikojmë një shembull tjetër. Në tabel, ju është dhënë një trekëndësh, brinjët e të cilit janë përkatësisht x, x plus 2 dhe 2x minus 5. Shkruani një formulë që do t'ju ndihmoj ju për të njësuar perimetrin e këti trekëndëshi. Kontrolloj. Ju dini që perimetri I trekëndëshit gjendet duke mbledhur gjatësitë e tre brimve të tij. Pra, lehtësisht, ju do të shkruanit perimetri baraz njëra nga brinjët x plus brinjën tjetër 2x minus 5 plus brinjën e tret x plus 2. Duke hequr klapat dhe duke kryer veprimet me kufizat e ngjashme, duke I reduktuar kufizat e ngjashme në shprehje, do të marrim një formulë të thjeshtë për të njësuar perimetrin e këtij trekëndshi, e cila do të ishte p-ja baraz 4x minus 3. Duke njohur vlerën e x-it, gjejm vlerën e p-s në këtë rast, por edhe duke njohur vlerën e perimetrit, mund të gjejm vlerën e x-it, pra të gjejm gjatësitë e brimve të trekëndshit. Konkretisht, të gjendet perimetri trekëndshit nëse njohim njërën brinjë të trekëndshit, pra njërën vlerë të x-it, baraz 10 cm. Gjeni perimetrin e trekëndshit në këtë rast. Kontrolloj. Në formulën perimetri baraz 4x minus 3, në vënd të x-it vendosim vlerën 10 që është të dhënë dhe do të kemi perimetri baraz 4 her 10 që është vlera e dhënë e x-it minus 3. Duke kryer veprimet, ju do të gjeni që në këtë rast perimetri trekëndshit është 37 cm. Por njëkohësisht, nëse njohim perimetrin, ju mund të gjeni brinjët e trekëndshit. Kështu, nëse jepet perimetri 53 cm, sa do t'jenë brinjët e këti trekëndshi? Atëhere, përsëri do t'i drejtojmë formulës si kemi shkruajtur, ku në këtë rast njohim vlerën e perimetrit dhe kërkohet të gjejmë vlerën e x-it.
Duke zvendësuar do të kishit 53 minus 4x minus 3, veçojmë x-in, duke o mbështetur në zgjidhjen e ekuacioneve të fuqisë së parë me një ndryshore, dhe do të gjenim që x-i, 4x-i baras me 56, ndërsa x-i vetë baras me 14 cm. Duke zvendësuar vlerën e x-it në shprehjet x plus 2 dhe 2x minus 5, ju mund të gjeni edhe dy brinjët e tjera të trekëndshit në këtë rast. Le të shikojmë formulën e dhënë në tabelë. Ndryshoret t, m dhe n lidhen ndërmjet tyre nëpërmjet formulës t-ja baras m plus n mbi 3. Të gjendet vlera e ndryshores t nëse njohim vlerën e ndryshores m dhe n. Në këtë rast, si do të vepronit ju? Mjafton që në vend të ndryshores m dhe n të vendosim vlerat e dhëna të tyre. Pra do të kishit t-ja baras. Nëse m-ja 12 dhe n-ja 10, t-ja do të ishte 12 plus 10 mbi 2 dhe duke kryer veprimet, do të gjeshit vlerën 11 të ndryshores të. Por nëse kërkohet vlerat e njërës për ndryshoreve m dhe n, nëse njohim tën dhe tjetrën, atëherë së pari veçojmë m dhe n njëkohësisht. Veçojmë m duke u nisur nga formula t-ja baras m plus n mbi 3 dhe duke kryer veprimet m plus n baras me 3t, pra shumëzojmë të dy anët e ekuacionit me 3, ose mund të nisemi nga vetitë e veprimeve të kundërt, duke marrë m plus n të pjestueshmin, 3 treshi pjestuesi dhe t-ja hersi. Njëkohësisht, gjejmë që m-ja baras me 3t minus n. Nëse njohim njërën vlerë të tës 9 dhe vlerën e ndryshores në 4, pra në këtë rast, juve duke zvendësuar ke formula, do të kishit 3 herë 9 minus 4, duke kryer veprimet, do të gjeni një vlerë më të 23 të ndryshores më. Po kështu, juve mund të veçoni 9 dhe të gjeni vlera të ndryshores në, nëse njohim vlerën e tës dhe të nës. Le të shikojmë tani një piktogram, të kujtojmë se si ju shkruani një piktogram. Le të shikojmë tabelën që na jep sasinë e peshkut që ka zënë një peshkëtar për 6 javë. Në tabela na tregon që në javën e parë ai ka zënë 150 kg. Në javën e dytë 140 kg, në javën e tretë 130, në të katërtën 110. Në javën e 5, 150 dhe në javën e 6, 130 kg peshë. Të dhënat e kësaj tabele i hidhni në një piktogram. Për këtë, çfarë duhet bëni së pari? Kujtojmë që për të ndërtuar një piktogram, së pari duhet të përcaktoni një simbol për të na treguar të dhënat e tabelës. Si simbol, ju mund ta zgjidhni vetë një simbol të përshtatshëm për të hedhur këto të dhëna. Kujdes, të dhënat janë numra të mëdhenj, 150, 140 e kështu me radhë. Kështu, një shembull i piktogramit mund të jetë ky që është dhënë në tabelë, ku si simbol është marrë një shenjë e tillë e cila na përfaqëson 20 kg peshë. Ndërsa gjysma e kësaj shenje na përfaqëson 10 kg peshë. Duke o mbështetur në këtë simbol, atëherë ju mund të ndërtoni lehtësisht piktogramin. Meqense në javën e parë kemi 150 kg, atëherë do të na duhet të hedhim në tabelë 7 simbole të plota dhe gjysmën e simbolit. Pra, hedhim 7 simbole të plota, kurse gjysma në fund na tregon që kemi 10 kg e fundit të peshëve. Po kështu për 140-ën hedhim në tabelë 7 simbole të plota, për 130-ën hedhim në tabelë 6 simbole të plota dhe gjysmën, sepse 6 na bëjnë na tregoj 120 kg dhe për të treguar 10 kg e fundit përdorim gjysmën e simbolit.
Vazhdoj me 110-ën që na duhen 5 simbole të plota dhe gjysma e saj. 150-ën na duhen 7 simbole të plota dhe gjysma, ndërsa për 130-ën na duhen 6 simbole të plota edhe gjysmën e saj. Në këtë mënyrë kemi ndërtuar një piktogram. Le të shikojmë pak edhe diagramin rrethore. Diagrami në tabelë na tregon se si Suzana kalon një ditë të plotë. Kujtojmë që një ditë ka 24 orë. Nëse shikojmë me kujdes diagramin, tregon. Tre pjesët e rrethit të ngjyrosura në tabelë me ngjyrën rozë tregojnë kohën që Suzana kalon në gjumë. Pjesa e ngjyrosur me blu tregon kohën që Suzana kalon duke ngrënë ushqimin, duke kryer larjet e nevojshme të ditës. Pjesa e ngjyrosur me të verdh tregon kohën që Suzana kalon në loj. Pjesa e ngjyrosur me jeshile tregon kohën që Suzana harxhon për të bërë detyrat e shtëpisë, si dhe dy pjesët e tjera tregojnë kohën që Suzana kalon në shkollë. Duke patur kujdes këtë diagram rrethore, a mund të gjeni ju orët për secilën nga këto veprimtari të Suzanës? Atëherë, së pari shikojmë që gjithë rrethi është ndarë në 8 sektor qarkor të barabartë, ku një sektor tregon 24 orë që është e plotë e gjithë koha. Pjestim për 8 sektor të barabartë që është ndarë rrethi, njëri prej sektorve tregon 3 orë, pra një pjesë tregon 3 orë. Atëhere, duke ditur këtë, ju lehtësisht mund të gjeni kohën që Suzana kalon shpenzon për çdo veprimtari. Për gjumin, duke qënë se kemi 3 pjesë të tila, atëhere njëra pjesë është 3 orë, 3 japin 9 orë që Suzana kalon në gjumë, për detyrat e shtëpis kalon një pjesë, pra kalon 3 orë, po kështu dhe për ushqimin kalon 3 orë, për lojën kalon po 3 orë, ndërsa për shkollën kalon 2 her 3, 6 orë në të. Në këto mënyrë, lexuan të dhënat e një diagrami rrethor. Dhe ju vetë në fletoren tuaj mund të merrni të dhëna në një problem të ndryshëm të jetës tuaj të përditshme, të ndërtoni piktogramin, por dhe njëkohësisht mbi bazën e të dhënave të piktogramit të ndërtoni dhe diagramin rrethor të tyre. Punë të mbarë.